parin Florentin, dytin Naim Abazin, veç po shkon, ja, ja, s'po thom s'po shkon tu u rrit, po... Të trash fe. I treti, Axha Sinan Vllosalia. Sinan mirë se erdhe, faleminderit shumë. Faleminderit për ftesë, bre. Uh, para një dy vjete e kom pas bo me ata të bukurit, e, me Dafinën e këta, po. tash jem kthy me këta me vlera, këta. me këta me vlera. E unë Fan, të berat. Faleminderit edhe pse dorën n'zemër këqyre. Për ty thujnë edhe kënë, edhe është i bukur Sinani edhe kënon bukur. Edhe tradhtar. Sinan, se edhe kom shkru pyetje, domethonë, po. s'po du mi ikë shumë pi konceptit, a kthehesh najherë mrapa dhe me kqyr rrugën që e ke bo karrierën artistike, si me thonë, me kthy, a, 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 qysh e sheh? Kjo është thuja sikur kur njerëzit që harrojnë historinë e të përsëritet. Mm. Domethonë është e pamundshme sepse je, jem ndërtu qatje kur jemi konë shumë ngusht. Mm -hmm. Konë me okupator, me probleme, domethonë je, na jemi betonu në një farë forme, dashtë e pa dashtë, edhe jena bo patriota. Okay. Kur të shtyn dikush, a din, kur, kur të mohon, mm -hmm. ha, ti kiri farë inate, e maca masë, është çon deri te murit i grit, grit. E vërtet, e vërtet. Edhe kështu që ajo ka, ka qenë një farë organizimi total i krejt njerëzve në atë kohë, që, që janë marrë me art, tu, tu nisë prej teatrit, prej kongëve, festivalet janë majtë, domethonë, Uh, s'ke qare po kthy atje se mm, të stimulon për mos me shit fort men tash në okay. këtë zonën ku je comfortable që thonë, aha, në rahatshëm, ja, ja. Tash ki obligim edhe më të madh që s'ke mujt atëherë me me punu, diçka domethonë është shumë. Që një artist në Amerikë për shembull ose një artist në Evropë, Bo vakia i ka 50 vjet ta zom Bob Dylani a najkush i ka 50 vjet karrierë artistike, po politikisht është konë me një sistem. Na politikisht ti për shembull ke jetu ke jetu në 3-4 etapa të rëndësishme, edhe qysh thojnë nëse don me ditë një epokë ngoja kongët, edhe që aty e merr vesh, domethonë qysh është qaja epokë, pra ti ke jetu në kohën e Titos, në kohën e tetëdhjetave, protestat, manej nëntëdhjetave apartheidi, manej liria. Tetëdhjetenija po, mas pari. Tetëdhjetenitën mas pari, ti ke pas 18 vjet ndoshta te tetëdhjetenita. A po kupton tash, po. Ti nisesh në revolucion pa ditë çka është revolucioni. Futesh në diçka që s'di. A kanë lënë gjurmë në veprat tona, në vre, në veprat tuja epokat pra nëpër cilat kena kalu? Gjithë. Gjithë, a? Gjithmonë, gjithmonë për shembull, na në çdo etapë kem e kem përshkru momentet kohore, cilat do qofshin ato, domethënë edhe dashunisë, mm -hmm. po edhe dashunia për atdheun, po dashunia edhe sociale. Po. Din ti i, i kem i kemi i kemi ushqy ata që na kanë dëgju. Edhe ka qenë shumë vështirë Berat, ka qenë shumë vështirë se u dasht me pas dashuninë tek shkruesi, kompozitori, këngëtari, guximin. Mm. Për shembull, po më keq që të më përmendu tash këtë punë, po kur kom thonë unë kur Kosova s'bohet shkin, po, dhe? s'kan ditë çka është ajo punë, nëse s'ka pas bile pa kongë patriotike në kohë, po. ose ka qenë kongë patriotike të bazume në revolucionet më hershme komuniste, po, po. çfarë do të të kohës Titës, na unë Po, edhe në kohën e Titës kanë leju me knu do kongë, si me thonë, për herojt e vet. Po. Kohës Po edhe qoftë edhe për perandorinë osmane, se ka pengu ata me knu për Bajram Currin e për Po, më veç knena mas hajt. E vërtet, e vërtet, edhe për Azem Bejtën të kalon, domethënë, po, veç knena jo. Edhe pse po. kanë kanë pas masi problemi ka qenë Berat që është kat autocenzura. Mhm. Mm po. Jo të krejt. Që ti në kry tonin ja cakton vetes. Absolutisht. I pas një frikë, një frikë të paragjykume. Po e di çka do të. Po po. Po po, që thonë. Po. E masanej kur na qitën krejt kështu, atëherë u dashke kemi shfrytëzu shumë shqiptarët tonë edhe Shkupit, në Radio Televizionin e Shkupit, në seksionin e gjuhës shqipe, hishëm si para, si qysh, si edhe me bo, për me e mujt me asi se s'kishim teknikisht janë konë problem u realizu gjanat e mira. Mm -hmm. Masanej edhe të verifikume. Për që po. gjithmonë u konë problem, që tha ti shumë mirë dhe në etapa, në çdo etapë, derisa në 99-ën, ma atëherë ti kongë patriotike Për UÇK-në mendoj që janë qaq kongë të mira, sa unë e kur marr gjithmonë kam thënë, marshi i UÇK-së është konga më e mirë patriotike shqipe e shkruar ndonjëherë. Okej. Edhe mora fjalë. Okej. Mos mi banalizu veç, mos mi marr për shembull, ke pa sa keq që dalin prapavi kur i lëshojnë. Edhe në mënyrën orientale, për shembull. S'knohet Mora Jo, tu me ato që adhon Pavarotit me knu. Hop. A din nuk është bas. Aha. Se është e paprekshme është. E vërtet. Din, te Adem Jashari është një histori ku s'preket më ajo. E vërtet. Veç veç dush me kalu. Okej. Me mësu me kalu. Aha. Jo me e marr me u mshef, apo kuptoni, ka orientin me fut aty gjynahin zotit. Edhe këtu për mu kongët patriotike, pa i mohu gjitha kongët mrekullueshme, Iliri ka punu shumë, e di që s'folti me ta, po ndreshi, seri dhe thirë. Shumë e du. U mita të i flirtu me to për distancë, po që ma që një mesazh më vonë. Edhe kjo që masi më, më se për të parajsës, parajsës është sërnish mas, e di, mas ma, ma katolik se papa s'ka, mos punoni. Po. S'bo, a din? E kështu që mas është peri, kohore, per, periudha kohore kur dosh mi bo. Mm -hmm. Babi pse brengos është periudhës kohore, ka po. sociale. Sociale do të thonë, Qashtë. Na ankohem që po na qesin prej pune, s'ka aty dhunë. Po ti je pak kalon me në problemet e jetës, në mbijetesës. Po. Kupton se një fëmijë ku është një kontakt mes prindit dhe fëmijës, ku mm. fëmija jep kurajo se ka mu bo mirë në të formë. Fantastike si kongë. Është si kongë, një ndër kongë më të mira, jo pse kom knu unë, po teksti i mrekullueshëm i t'ndjerit Hivzi Krasniqi. A Hivzia ka shkru tekstin? Tekstin edhe ka shkru, e ka komponu Naim Krasniqi, Po. Po kongët më të mira për mu. E kom ftu Naimin, ish me një trajtim diçka më tha që në Gjermani ishte Naimi Krasniqi. Po. Po. E kom lënë me intervistu edhe po, ata. Po, se ai ai ka bo ai ka bo kongët më të mira në atë kohë të kohës. Ai dhe është kompozitor i mrekullueshëm i çdo kohe, mos ta si tash, po. Okay. Në atë kohë Berat ka qenë pa, ma ndryshe ka qenë. Aha. Din, do është pak guxim, jo i jemi. Të këma ma ma keq shkru, i kje ka që ka shkru. Unë do të di që kom knu. Bile si marrë vesh bërë. Bile si marrë vesh si për mbirë. I problemi, ta kështu, që dhe me etapa, i ka etapa deri në përfundim të, të luftës. E masanej është një teren ku Bëhet një katrahurë në art. Mm -hmm. Iken festivalet, iken... Kur? Mas, mas 99, mas, mas luftës. Mas luftës. Pa. S'ka ma festivale. Ah. Se janë të privatizume. Ani të kthehemi edhe pak, kallzom për veti uh, Sinan, ku ke kry shkollën ti? Ku ke ku ke le mas pari? Kom lind në Prishtinë, po jam regjistruar në Ovërd, se baba jem ka punu atje. Çka ka punu? Minierë? Ka punu, jo, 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 o kon në, në shkollë, diçka si, Si punëtor i thjeshtë, punëtor, punëtor i thjeshtë. Edhe, po këtu në Prishtinë kom lind, kom kry shkollën fillore, shkollën e mesme në teknike, ku do të thonë maturant të dhenit ku na kanë qit. Okay. As dishim çka po bëhet. Çfarë jete ke pas si fëmijë? Si krejt fëmija, nuk ka pas uh, në një farë uh, ka qenë krejt një, dhe dy tre familje të pasura. Po dhe unë kondi, po ti s'je kondi një ja, Jo, jo, jo. Po s'kem hjek. Okej. Okay. Po din se baba ka dek i ri, po s'kem hjek. Megjithatë jeta sociale dhe njerëzit kanë qenë shumë social. Sa motra vllazën i ki? I kam i kam sa janë met. Okej. Kjo ke më rrezik që i kam tash dy motra, tri motra në fund edhe katër vllazën. Katër vllazën. Katër po janë në Gjermani që Çka po thu? 50 e Unë është 55 vjet. Mos. Po, po, të më thonë ndër të parët. Prej 60, fundi 60, ato që kanë koha gastarbajtera. Po, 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 kur janë dalë me vetë dëshisë. A do më thonë ti, nashta edhe qe ju ka nimu pak të hyrat prej diasporës? Po, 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 qysh, absolutisht. Okay. Edhe aty, po, edhe, jo, edhe njerëz kanë qenë ma human. Po. Tash s'po mohoj unë kohën e tash, se ka njerëz human. Po human pa interes, do të thonë human njerëzor, kur kur të është humanizmi njerëzor nuk nuk tregohet. Okej. Okay. Unë i urrej njerëz që e bon ashtu e bon. Baba të paska vdek i ri, jo? Po, po, mu 6 vjeç ka lënë. 6 vjeç. Po, edhe kam po e kom pas nonën ma burrnore që kam mujtë me njohë, do më krejt çka kam edukatë, krejt çka kam mrri është prej saj. Okej. Okay. Për arsye se Nona është gjallë hala? Jo, jo. Ka dek edhe është është një gru e, e që i ka rritë ata fëmijë. Po dhe se shumë fëmijë. Shumë fëmijë e vdekja parakohshme e babës. A mban mend babën, a të kujtohet? Shumë pak. Shumë pak, a? Shumë pak klasën e parë kam qenë, domethënë, dhe shumë pak e maj men, si figurë. A të ka lënë gjurmë mungesa e babës, domethënë, a qysh rritet njeri se? E, problemi është aty që nona ka qenë e mrekullueshme, e ndjera dhe ajo. qysh ta ka bo jetën për mos mi pas qato Mungesa. mungesat e dhimbjes. Të din që, që thonë, është një shprehje gra thonë nganjëherë mu ka dash me kon burrë dhe gru bashkë. Po. Ajo e kanë gru e burrë e vlla e motër joni u kanë në formë na ka na ka majt qaq sa ka pas mundësi edhe ditoni, po ditoninë e ka pas të moralshme Po. edhe të bazume në sinceritet e në drejtësi. Okej. Edhe ti s'ke pas qare ti. Kur u ardh dikush musafir me bo mos mu çu ke hongër dajak ti ma vonë. Do me thonë u kon edukata e odave ose e, e vjetër. E kohës edhe ajo, e kohës. E kohës e mrekullueshme. Po, po. E mrekullueshme. Po se ndryshe s'ke mujt me Jo, jo, jo. s'ke mujt me ja dal. Edhe ka pas një shprehje the ke. Sorra për sorrën çohet. Edhe e ke pa për me telat aty. Po vjen njona. Vjen njona çohet. Dhe çdo dhe pa marrë parasysh moshën. Aha, A kon kohë pa kohë. e vërtet. Edhe si fëmijët si din ato sene, ma vonë i shes, kur del prej shtëpisë tonë i sheh tjerët. Do të thonë ko ke kon i lidhur me nanën ti. Shumë. Goxha shumë, ëh. Shumë, shumë, shumë. Po mendoj, unë edhe kam thonë, tekst me mujt me gjetë një tekst mirë për nanën, po se tekstet që i kom lexu, uh, gjithmonë, e, po më vën diçka. Do me Këtë thonë, çka thush është pak. hala e ki, si të thonë, me gjetë një tekst edhe një Absolutisht. komponim të mirë, Absolutisht. një himn. Për nanën edhe për nanën Terezë kisha bo një kohë me qefin më të madh në botë. Unë e nanën Terezë e kam në në mendje për arsye se me lon jetë edhe me shku në Kalkut me ushqy fëmijët që i kanë gjujt prind tjerë, Mhm. të ritardum. Ajo është një vullnet njerëzor i mendshëm që s'ka bir nane që ma spjegon as që ma shkruan. Nuk ka smujnë ato. Është rren prej tjetër. Edhe s'është rastisht ë, Heroin. Nobeliste, hero, heroin botnore, ma shumë, ma shumë jenë mundu me vjedh Nënën Terezë, Po. ndoshta se se, se çdo sen prej neve. E vërtet. Sepse me një rast unë njonit i kom thonë, babgjyshi të konë fashist, gjyshe eme është human. Po. Me një s'po e përmenim Okej. nacionin tjetër, ashtu se um, s'ka film amerikan, çdo i treti katër film kur bëhet diçka ndoj nervoz që ose ndoj padrejtësi, do të apo më që unë jam Nana Tereza apo Po, po, po. Çdo po, film po, e ajo është, si me thonë, Edhe që ajo është për mu me kur kur të bëhet një tekst i mirë e një komponim i mirë, që të më duket ka me mbrit ato. Me shpresë gjithmonë. a ke pas, do me thonë, familje tonë, s'ko ka konë kërkush, ndoshta në artistik, do me thonë, këngëtar ose Ja, veç ti. Jo, po, në shkollën fillore, shkollën fillore kom kry në Midurak. Midurak u shkolla që në atë kohë, në ish Jugosllavi në shteti 22 milionsh, e ka marrë 2-3 shpërblime të këndimeve korale. Ti? Jo unë. Ah. Shkolla, Shkolla. Kori i Okej. shkollës Ah, fillore. okej. Do me thonë që aty unë e një uh, profesor, rastisht është ajo, kur kur ki në vesh, a din vesh absolut i, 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 i një pedagogut Okej. edhe të sheh. Po, Të bindë që ti me, me u fut, po gjithmonë me një marre, gjithmonë me një frikë, se s... Po kem pas fat, na kem pas edhe profesorat e mësuesat e mirë. Për shembull, e kem pas Shaban Domen e kem pas. Okej. Na kemi shku teatr, kem pas teatrin e kuklave. Shkolla me Durak, do të thonë kem pas një edukat me, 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 me fillu prej fëminisë me ditë çka është teatri. Okej. Teatri i kuklave, teatri i fëmijëve, lehtësim poezish, këndim koral, dhe me thonë, me gjitha sistemi shkollor ka qenë fantastik. A e konë nxënës i mirë? Uh, po, besatar, jo shumë. Jo shumë. Çka, po, se sporti dhe muzika e kum pas dy, dy, dy botë. Edhe sport, a? A, po, Çka? futbolli shkam lujt Prishtinë. Basketboll? Në futboll, po, po. A ke lujt, a? Po, Okej. se janë dy sporte që... s- Sporti dhe muzika janë dy gjana që më të lidhur ata, dhe? Po, po. Po, po. Nuk ka. Edhe pse unë s'kum pas, do të thonë, me sport po, a muzik kam qef shumë me ngu, po s'di me knu. Baba ma bëj këtë ke se baba knoj ke jam, i ka pas qef muzik gjakovare se e ka kry normale në Gjakovë ka pas zonin fantastik si nan tepër. E kur nal ke rrymat 90 ata i knoj ke e më ne unë ju kapsha kapak e më e, më bëj ga i garë dhe ti mas mirë i knën kur s'fol, hish rrit gjatë po. Kështu që e në sport jam konë, po qes s'ma ka desht. E, atë kanë inkuraju rrethi me vazhdu manena Po. kur e kanë ditë? Po, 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 masanej, po, se uh, të këndimi, shumë e rëndësi është shkollimi. Po te këndimi, janë do njerëz që i prek Zoti, thojnë. Po. Është seriozisht po. Nuk Vërtet. Po. Ti e këshyre ti ta këshyre në, në rock. Që mi Hendrix i ka ra jashtë rregullave e gitarës, veç me Po. tre gishta. Okej. Po i pamrrim. Apo kupton, domethënë nuk është Pavarotin e kanë marrë prej baktive atje. Okej. Kanë marrë, po ka pas një zatë e u shkollue, mos anej kanë asi. Domethënë, po është edhe një farë dashunie mshefte mrena, Aha. që një, njeriu ma vonë e kupton që pikërisht dashuria është ai që të ka shty ty mu marrë me këtë punë për arsye se një adrenalin kur ke knu të ka ardhë dhe ti kini vetën mirë. Edhe Okej. që ajo është, ue, ha, Po. po njihna mirë. Edhe jena atë zonën ku smooth flying, ki Po. del sa herë të kënosh ti shlirohesh emocionalisht, mas ne e, k- e, e gjatë interpre- interpretimit Aha. vjen përrolla këto, dosh me, me transmetu të tjetri. Se, s- për shembull këngë është edhe UÇK edhe edhe mos ja falni, apo Po. po kjo ka të tjerë emocion, ajo është tjetër, nuk mundesh me i knu këngë patriotike që dha më herët Qashtu, qashtu. muzik muzikantat Napoleoni ka çu mas pari në luftë. Okej. Apo, Po. krejt e kanë edhe me topona me me Po, po. smulesh në të fort, para krejt para kam kamsorisë. Do të thonë se është stimuluese kur të vynë për luftë, është fantastike për romancë, është fantastike për Po dhe lufta jonë, e, Sinan, unë e kom përmend shpesh, e, do më thonë prej familjes Jashare që kanë një konë artistike dhe kanë knu, Muja ka knu, e kom pas katunit teme, Çifteli, Beqa, do më thonë, Hamza i ndjeri na ka Hamza i prit ndjeri. Disa herë na ka prit Skenderaj u kon drejtori aty edhe mashkull, ma mirë që ka ne teshat, i si që ati, apo, i pastër. okej, Na ka prit sa herë në komunën e Skenderajt kur kemi shku përpara që kemi majt koncerte. okej. Çfarë karakteri u kon Hamza? Zotni shumë. Po, I pastër diqysh, i farë jelekje, më Po, dhe interesant, shumë i qirum bre, a din që thojnë, i qirum. po, po, diqysh Hamza, apo din qysh, e, është pak a shumë, tash Ademi ka bo ato, apo din Jashari, po ma ne ky është, apo din, e ka njëherë është karakter fort interesant, apo din. Ka atë intervistën e shkurt që ka. Tepër, Po është masi e ka si fjalë që asaj, do më thonë. Që suni a je, kjo provo. E vërtet. Se kur me thonë që po del pe një parlamentit me, me, me eksperiencë Po, po. të parlamentit anglez atje që del taksi s'kem ku me shku për të derës, çfarë po do më shumë thonë. Besarta ka thonë në zbartona pak në Sinoni. Edhe është momenti më i vështirë i jetës ta. Besarta ka thonë, Smart, do më Sinoni ka marrë me këtu. apo, Po po vjen keq mi përmend këto sene se s- nuk Okej. nuk jam atje. Okej. Nuk jam unë si këta. e qartë, e qartë. S'du. Edhe mas ne berat në jetën tem ma keq nuk jam konë. Me shku me knu në darsën, e knun për nonën s'është nona, vllau mut, që me A knu. ti ke knu ndosëm të? Po, Okej. erdh bekimi, ta lloj sa që është masë të besarta. Qa mi thonë më burë, çka çka thu? Okej. Hiç ti s'ki. Po kur vjen momenti atje, del rifati atje ulën edhe. Është apo me si se e din bre, se ajo është bjeshk për mua. Po, po. Po, po, autoritet. Bjeshk Po, mu. po. S'po di çfarë çfarë bjeshk e thua më e madhe. A, Mo, Almer, Monteverest. A, va Monteverest. Ta, ta e din, se e din pozicionin shpirtëror të njerit kur shkon me knu te familja Jashari, që kur çohen, a, i kanë 75 vorat. po dhe s'ki qa full. Çka çka kemi? Hiç, hiç, Çka? hiç, hiç. Veç të rekryt noje, the trak edhe rri. E Hamzën ti e ke njoft kur ka qenë në... Me Ilir Berani, kur ka qenë drejtor, unë, Ber- unë Ilir Berani edhe Gili kemi shku në koncertet në Skenderaj. Skënd- Ajo kon drejtor i i qendrës kulturore të Skenderajt. Po. I kom Edhe na ka prin zyre, po. Ai shkon, si më thonë, edhe në RTP janë do vite të Po, që i ka pas me Drenicën, me Ilir Shaqirin e me. Ilir Shaqirin, do thonë ai Agim Agim Gosh, ja kush. Po, një- Agim Gashi. Po, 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 krejt e kanë ata grupi i Drenicës. Po. Koncertet e kanë ato që në kanë majt, shënderat. Atin nuk po më pengon veç që njerëz po mendojnë jeta fillon për meje. Ja, ja, se ka, ka Po. shumë, shumë shumë për shembull kemi Svet Bugajevsin një kanë Po, be, fantastik, Për i mirë. fantastik që kur s'ka lëviz prej uh, këngëtarit tipik popullor shqiptar. Shumë. Mendoj Le që ka kon pas- më i miri, A zot që ta me le ka s'kudohet. pas, dhe. Kristal zo. A, Edhe s'ka lëviz, ka nejt aty. Ndërsa na kem lëviz, k- k- kem lëviz, në kuptimin për shembull unë jemi i parë që kem fut Xhezin e kemi fut gitarët elektrike në muzikë popullore, dhe, që o bo, ke be, të të shajt, sa më kanë shajt, mu gazetarët me ditë, që është vera. Po, kur s'ta kuptojnë ato që çka, ku, ku do me shku, unë e shoh që është A është dikush që e kishe, si më thonë, falenderu për Sinanin që je qëtash, do më thonë, prej moshës të vogël, për, përveç nanës e cila po, po. e kuptojmë, pra, lëshmërinë, po që, thush, mos t'ish konë që ky s'ishe konë që ky Sinanin kuptimin e muzikës edhe artit që... Po, Hivzi Krasniqin, i cili mi ka dhuru tekstet ma të mira që i kam ndër ma të mira, se tash okay. i qojnë hungë të tjerë, besoj që s'i qojnë hungë. Mos ti edhe jemi. Atë prek shumë ini, të më... Mos vetë, më... Që i lirë s'po më folë që dhe Jo të më kallëzu unë, ma të poshtër se politikan veç estrada, veç ti ma ftuf e the. Na, i ma të poshtër, dhe më thonë. Kështu si muzikë, Sinan, kush e konë idoli i parë? Qamili vogël. Qa po thuve? Po, po se ai ka ndërtu, po. ka ndërtu në kohën kur u konë muzika popullore, Për shembull Lorenzo Antoni e ka bo muzikën popullore ma moderne duke i ndrru disa vokaleve si Nexhmije Pagarusha, si Alamet, mm -hmm. Iliana Çavolli, po. njëra do, do ka pas një këndim specifik. Aha. Nexhmija pa përsëritshme. Por në këtë zhanin pak ma popullor, ka qenë ma i miri, ka qenë Qamili i vogël, për mu. Për mu është mendimi veç jem. Edhe ka shkru të tekstet vet, veta, edhe e maj men si fëmi që i bike tekstet në përmbesoj që në krejt shkollat nëpër Kosovë ka shku dhe ka shkep krejt tekstet në libra të vogla. Apo? Po, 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 jam. Okay. Tekstet e krejt konve që i ka bo vet, mm -hmm. që i ka komponu, ka kontribu në formimin e Hajdar Dushit, masën Hajdar Dushi ka pas një kohë, një periudhë derisa si mbo Rami Sadiku i studentëve, mm -hmm. edhe ka një kohë kur ka dominu, mm -hmm. sepse ka, e ka në gjoftë tip, s'është Shqipni, s'është Shqipni e mesme, Jo, s'është e mesme, definitivisht s'është. Do me thonë, e ka kriju, ka kriju një po. zhanër të vetin, Po kosovarçe. E vërtet. Edhe për shembull kur i kemi Se ti e ka të marrë në sen pi Shkodrës, do me thonë. Ka stret, jo. Ma s'ka pi Shkodrës, se Shkodra i ka jaret ma shumë, po, po. ky hin po, pak po. pak ka orienti, pak okay. ashtu, është ma dominant. Po e, për shembull kur kemi shku me Kastriot Tushën, mi majtë kemi majtë një tri koncerte, në Shkup, Prishtinë dhe Tiranë me kangët e Qamil. Një qa, Qamilit më ma këtyna, jo Mazlumit, po Myslim Lelës, okay. do të thonë prej kompozitorëve okay. gjitha trojeve të kohës. Edhe aty, për shembull ata krejt kishin kishin si përfaqësues prej Kosovës u marrë Qamili vogël. Okej. E ka pas një rënd tjetër, me Shqipnive së marova, po. jare më së është me kongë të vjetra. Do më thonë Kandil, Kandil Garipi, po, krejt janë kongë që janë të, mm, të disa të komponume, disa të i ka ringjallë Qamili, po, po. mënyrën e këndimit. Tepër është i këndshëm, do të thonë muzika tina është absolutisht, do të thonë, që thamë në shpesh këngë të mira janë që të këngë që kur je tu udhëtu del apo din edhe s'ta prish hiç apo din veç e lën aty edhe Nuk të nuk të pengon. Që ajo është shumë e rëndësi. Yllit ja bëjsha, Yll Limanit, thësha në gëmë, thësha, ndoshta nuk je zgjidhja jeme e parë, po kur del ty nuk të heki, do me thonë, plan që aty. Te Ylli është shumë e vërtet, sepse ka kriju një, ai është brand tash. Aha. Sepse është qaq, qaq është vetja. Po, po. Sa që s'ka që e mund. E vërtet. Se s'lypa i me konë Jo, se s'ki probleme as me karakterin e tij, domethënë. Ti tan, a, rregull, ylli. Perfekt, le që aty. Se për t'i kanë të pengon si njeri, domethënë ka mundësi që kënon mirë, po thush hiç ma rreket far. Zar bajat. Bajati. E ti kur je bo i famshëm Sinan? Kur u kon një moment? Ah, me qyre qysh është kjo është shumë interesant. Gjanat rrjedhin, things happen with the reason, thonë amerikanët. Gjanat ndodhin me arsye. Na kemi ndodh Unë veç pata incizu disa kongë të lehta në Radio Prishtinë. Cilët i pata incizu? O ko ndoshta, diku në vjeshtën e shëmtuar. Okay. Kjo është një ndër kongë të lehta. Shqipnis? Po, po, po m'duket e Shqipnis. Po, po, Shqipnis. Të në ka kur që aty po, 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 po. Tip serenate. Tip serenate. Ka një konë italian të ka knu që ashtu, ka një konë kinez të ka knu ndryshe. Kush u ardhë ka pak në ka sishe dhe u ky ky movet. Edhe të ka qenë emisioni humoristik. Në RTP? Në RTP. Qesh e ngjesh. Qysh jo, qesh e ngjesh e me men. Aty ke, unë e kom pas me parodi. Parodia është institucion vetë, ti e di që Po. parodia është e Po, po. mrekullueshme, për shembull e kemi pas. Se di më bo. Po. Nëse di më bo, Po. gjithmonë. Po sh- Shkruaj ki pas do teste fantastike. Po, po. Më e bukura studentesh, të ka rrok halli qysh mu vesh, qysh mu vesh e më u petullu e studimet i ke harru. Okej. Ky Agimi, ai Hajdari, ky Lapjoni, ai Gjakovari, shumë më bën bre, po më dhem koka, gjithë njësoj i lëshof toka. Qa po thu? Dhe këto janë, këto janë, unë parodia ka qenë qaq edhe kur kemi shku, kur jem dalë qytet, më këshëshëm zgjërë që u bo. Se U bo. U bo, A qa që? hit, bum, Po, të përcent. Po, gjithmonë ajo ndodh diçka një, një ajo që e drosa akcimit. Qashtu, qashtu. E do më thonë, Po, që tu ka konë, Që të pa që atë që. cili vit? Dikun në 83, Wow. 82, 83, 84. Okej. Edhe mas tej, kërkesat, kur kem shku në Radio Televizion Prishtinë, Mustafa Halili ka qenë redaktor. Kur kem shku një herë atje, më ka qu atje, edhe ma ka qenë një farë dhome sa letrat janë ardhur për për neve, për besnikët. Qa po thu? Po, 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 se për parë shku tjetër. S'ka këtu like, jo like, ja, jo letër, ta. E përmend edhe Hivzin, Hivzia ka pas programin në radio. Radio, po. Shumë të popularizuar ka pas. Absolutisht se ka Ku tranëshin qikat mas Hivzis. Po. Edhe ka pas zonin, si më thonë, s'ka pas zonë më të mirë se Hivzia. Absolutisht, kur deke mu, mu, mu bo Po dhe, po dhe. E moj mend që i shkruajshin letra, sene që tash pasite nërmend ty, apo din. Po, po, i ka pas, i ka pas do poezi, ku pas. recitoj I ka pas. Ka mikrofonit ka talib. Po. I ka pas. Do më thonë, edhe marshit më janë mësimi, thonë, Po, balkon. Fantastik, po. Edhe u kon, ka pas një, një shpirt artist. Shumë. Ka pas. Po thom ato tese kur as në fëmijëri e as tash si burr, moj vëglusha ime s'u gëzova kur. Tash ti i qet vetit ato. E vërtet. Ose jo e jo kur në bokë nuk dorëzohet shqiptari dot as me tanks, as me Martin, kur Kosova s'bohet tit, nëse tho. Kjo u kon, kjo u kon në atë kohë. Po. Në më thonë vitet dikun 86, mëse Që atëherë është shkruar Po, po, teksta. Po, 85, 86. Edhe ti, po ajo është guximi i vziut, a di se për ime, po tom tash Po, po. pa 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 hajgare mos me mos me te pru, edhe guximi i Naimit Krasniqit, i cili e ka komponu edhe ka e ka e ka shtri qash mirë në për nota këto të kongë të mrekullueshme që sot kur i këndaj për shembull kur isha tash, sot kur i këndaj këndaj krejt e kur e mbë- kur e mbrin e te kalon kohën konga. Din e sheh ai i ri kongë e ti e din që konga është më e vjetër se ai. E vërtet. A din te Aja ka, si më thonë, ka te kalu kohë? e vërtet. Tehtën, E vërtet. tehtën ka te kalu. Edhe Po janë- janë testin e. Janë disa kongë tu Disa. që e kanë te kalu ku. Unë për shembull, mas parit moj men, ndoshta me byrek byrek, Bërek, bërek, po. edhe nisë trimi për gërbet. 23 për gërbet. Kur është Po, ma, ma, ma herët, po ndër të parat. Po, po kjo masive që në kohë. Ndoshta Kjo tikon 82, 83, po. ma vonë të një, kjo është 85, 86. Nisë trimi për gërbet, Po, po. po, po, qatë Klipi me stacion të autobusave me sene, Gjakovë. a në Gjakovë është Po, po, në me, a? Gjakovë. E tash këto kongë, do më thonë, unë i shoh edhe qikat e mia, do më thonë përveç unë e baba e sani, janë tri gjenerata që Am po thom tash unë kur kur i kur i shoh kështu edhe më bën më bën për veti edhe them në fillim thosha çka kjo këngë pse e dojnë kur kur pe kalon kohën kur po të bjen mend që në çfarë kohë u kon domethënë kjo nuk është jo rastisht. a din? E vërtet, plus që posaçërisht qërë, byrek byrek edhe trimi janë dy sene të ndryshme. Ndryshme, çashtu. Po, po te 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 nisët trimi, domethënë ajo po mbijeton se që e dron po vazhdon domethënë, ajo është veç si më thonë gjenerat mas gjenerate, që rasti i fundit, Absolutisht. rasti i humbjes së jetës katër njerëzve të Pse u shkuaj? Ja, Se pse kush u del prej shkuaj? shtëpisë? Kush del prej qefit prej shtëpisë? Njeri gjallë s'del. E vërtet. Edhe bile bile, ata në atë kohën që janë shku që ata janë konë njerëz më të mirë tonë që janë Shumë. Janë konë njerëz më të punëtor, më të sinqert. Edhe u shku një vëlla, katër vllazni ka mojt. E vërtet. Katër vllazni ka punu pej atje, ja u ka çu këtu, u ardhë ka marr pasulin, e ka marr Qashtu. patatet, domatet me vete. Krejt atje. Krejt ka marr vetë. Kanë banu katër burra bashkë që Po, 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 e që ka Njoni punu. ka zi, tjetri ka... Po, qështu, Kjo është shumë e vërtetë. që këtë, na, unë e shpesh them, Kosova krejt një histori është, domethënë, e, Vera. një rast që ka ndodhur, që biç ka ndodhur nëpër krejt Kosovën, do Veç u zmadhu. Veç u zmadhu, do të thonë, se Si si for. në njëjtë e kanë pas. Nuk ka, unë e ka njerë thëmë kur dojnë me shit mend do tonë, që thonë, dash gazetar, dash Po, politikan, dash muzikanta. Kosova është qaq e vogël, zemra eme, po unë gjysës Kosovës jau di emrin e mbiemrin. Çka po dojmë na, unë kur pini do të kështu kur jeni tu fol, kur dalin për ikin për realitetit edhe nuk janë real në raport me veten, diçka çka ka me të rrejtun ty. Në raport me veten, i ndërton diçka në imagjinatën cilën kish pas qef me qenë, e e bën të vërtetë, aty sikur ai që ka rrejtë ka menu që e ka për një me. Edhe kjo i bën për i bën problem se ne jem vend i vogël. Po. E dim, i dim çka është Peja, e dim çka është Prishtina, e dim çka është Gjilani, Gjakova, Ferizaj, katunet. Na koncertet i kemi majt mas pari në Klinë ose në Istog të një Pejë. Mm -hmm. Ose Deçan e je shku Gjakovë ose Junik i ki Po. Do i kemi kryer edhe për 7 ditë i kemi kryer atë punë, se jemi qaq të mëdhej që po shitemi. Kështu në televizor në RTP cila këngë ka dole jotja e para si nën? Po qëto të radio, incizimet me orkestrën e radio televizionit të Prishtinës. Okej. Okay. A kanë probleme dhe për tu për me për me të shfaq një këngë aty? Uh, në kuptim personal po. Se ka qenë Gjergj, ka qenë Ari Medi, Medi Bajri kanë qenë, Enver Gjergjeku ka qenë për shembull që kanë kontrollu, nuk e mujti me fut bash ashtu me hijet. Me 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 kalu do sita. Po po një farë set of standards me po. Absolutely, s'ki ti, nuk ka ndryshe edhe masanej. Edhe që kjo është që i folim edhe për yllin. Po. Do të thonë, edhe unë ka qenë diçka që unë kur kom kënu unë, o jam dallu, nuk jam si ai ose si ai. E vërtetë, e vërtetë. A këta tjerë që i, i përgjojnë njëri tjetrit është copy paste, pak problem. E vërtetë, e vërtetë, e vërtetë. Edhe të një, pa dashti cilë regjistram, se po thu, u e kom një sto dikon, u si ky koka. Qaq, unë që Sikur me kom gazdor, po shkruaj ka që si Berati. E vërtetë, e vërtetë. Jo, do më thonë, s'po përmena unë, prapë po përmenet Berati. E vërtetë. Kjo është budallakia që kur ki tendencë mos e mos me kriju veten, mos mos me pas identitet, identitet profesional. Absolutisht, në çdo lami tjetër s'është ashtu. Ti Fadil Vokrri ka lujt, na e kemi jaran për bashkë. Ka lujt Fadil Vokrri. E vërtet. Unë e kam tash ti është tash kur ta bëj ti koka si Vokrri, po, ma ti si e mo, do të thonë. Ani nice po. Po një fali po, po, po. Po. O ka për shembull i pa përsërit. E vërtet. Ka është në kohën më të keqe me po. me me pas. Do me thonë, Ato se kanë dashtë, u kon kush neve s'na ka dashtë që Jugosllavi, veç le të rrejnë këta, sa do i këto se edhe ai seru i ngrati që se, se zoti ka thonë ti ke me lujt futboll, kur sigur Mesit, për shembull ti ke me lujt futboll, e kitë punë. Fadilit, ka shtim, sa herë ka shti në Jugosllavi, në reprezentacion ka dhonë gol. Po be. Edhe ka po të po se shtishin. U të qim. Po des. U të qim që po jap gol. Të gol. Shtina me kush s'lun mirë. Që është kur krijon identitetin tënd, i je i rrezikshëm për ata që s'kanë identitet. Po. Ti ki identitet në aty, që kur kali që gato këtu, po. edhe ti hes. Ma ne në kulmin e karrierës tonë, si nan, si më thonë, shemet Jugosllavia, do të thonë ti djalë i ri, moshën më të mirë, si thonë, më të mirë në stinë. Më të mirë në stinë. Edhe shemet Jugosllavia, qysh janë konë vitet e 90-ta për ty? Lëvizje, kom lëviz me familje, kom shku në Gjermani, se kom gjetë veten, vllazët i kisha atje krejt si refugjat, si, si lëvizje e keqe e poshtër. Po muzika masnej të lidh për vend tonin Berat. Të lidh, apo kupton ti? Po. Uh, kur, kur, kur të bjen men Kosova, ku të shkojsh? Po që ta ky vend është dreqi, ja, si që Po, bre. Drogë, nuk është drogë, hiç nuk ki ti, hiç. s'po Shkon në fund dynjas. Fund dynjas shko. Oh, unë për shembull shkoj në Amerikë, thosha e smetin djetin, a këta miq të krejtit, thosha. Thosha u kënaqën këta, ata në probleme këtu. Unë marova atje. U kënaqën ty rrej policia. Bash ashtu. Se të lidh badihova është sa ky vend është qashtu që Kur s'kom e mujt, as s'kom ditë me spjegu, as kur gjë hiç, si të ka njerë me zvres me ik, po. o si të më 5 ditë. Të kthehemi të vitet e 90-ta, do të thonë, ë kur është hera e parë që ke shku në këto koncertet se ju mani u bot estrada, Po. që gati ka njerë, a vëdin duket term pejorativ, që s'është pejorativ, po, Po. qa shumë është fol për këta jo ani, kur ke knu për herë të parë që me fillu me bo ka pak pare si nan. I pare gjithë kom bo. Okej. Po se gjithmonë uh, populli shqiptar është popull i haresh. E vërtet. është shumë i haresh. Po, shkon, unë kur me bo me pina njeve, Berat, dhe me zate dikur kush kënon mirë. E thonë, Pa e qitë "Ke paret, jo, ketë mi merë. Po të madhi, dhe të ketë paret mi merë. Hiç, po ta di parë që kanë shkon men është me qitë dorën. Bëhet të mirë thonë se më kënaqi. E vërtet, e vërtet. Kjo është, e vërtet që ë do me thonë kem fillu do dasna, do mbrëmje, do Ditëlindje, do. A edhe në 80-tat a veç në 90-tat? Edhe në 80-tat. Edhe në 80-tat. Po, qysh edhe në 80-tat, po ma ma i vogël. Po, po. Ma ne në 90-ta hini. Aty s'di çka keni bo, as di ku i keni lënë qato pare, se po get. Krejt. Jo, pa dia, atë atë këja këtë ka, se ato s'u kon ATK-ja atëherë. Nuk u kon atë aty. Mos më lypni ato. E, veç pak, e, a kalojshit mirë ju estrada me njëri tjetrin komuniteti artistik si nan, se gjithë bashkë keni konë, për do postera, gjithë po, bashkë po, keni po, konë. Po, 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 qysh unë për veti nuk kam, nuk kam, i kam raporte fantastike me krejt, me Sabriun jam pak më ndryshe, si jam të mahallës, lirica aty, do më thonë, unë me gur ja thej shpinë Sabri Fzllat. Po. Edhe, edhe është një shumë kom një rrëfime për ty e Sabrin, do më thonë. Kjo po. Leon Zez, po. Do me thonë se kur edhe mentalitet se mahalla atje din bre do në Prishtinë do mahalla ma gjerë mahalla pas derke se më do krejt po i ke pas emrat i ke pas aha nuk u dit edhe kush është ma mangup edhe kush është ma ma trim e kush është ma se kitin kon e më mbjane prej mahallës tonë për shembull janë dal Sabria unë Abdyl Bellopoja bokserat, Beqa, Gashi, krejt domethënë kon një farë mahallë edhe fukarallëk, po të kap diqysh, gjyrë kanë pas një farë vullneti, s'u dorëzu jetës, nuk, gjithmonë i ka, i ka gra, a din? Po, po. Edhe kemi kalu, sa i përket këtu me këto te estrada, problemi është ti kur e ki për me, e ki gjatësinë. Mm -hmm. Po ti në estradë i ke vrejtë edhe din, se je djalë i meçëm, i din atë punë, edhe e sheh që ato Problemi numër një është vetëgradimi. Okej. Kjo, kjo është shumë i kuptu. Mm -hmm. Po thëmë, është se vend i vogël e Kosova, tash na na dihet çka u bon 89-ën, 87, din na ik, na kanë rre. Po. I u jep më shet mend tash. Edhe ti flet për publikën tonë, po, po. shihen të se bre nuk është atë. Aha. E ne që kem të fol për flakë, për Intervenime të ndryshme. Intervenime. A din është, po. është pak problem, po unë s'kom pas problem me, me këta, secili, secili ka kry mënyrën e vet punën. Dikush, u konë për shembull çifti i Ilirit, Shaqirit, tankoni, ai e ka ditë çka po do. Okej. Okay. Domethonë, i ka kongë të mrekullueshme, patriotike që i ka fantastike tekstet të mrekullueshme, edhe nuk u përzi me këto gjana tjera, po. që ose Se ka ndrru shumë. Se ka ndrru edhe ato dashni si i ka i ka po, absolutisht. Po, nuk i ik zhanrit edhe da, po. dashni të gjysh. Po. Ish ja boj se pune. Ja boj se pune. E ka e ka për çato dhe e ka e ka vendin. Shumë interesant, Sinan e, Konga pak a shumë e kallzon mani edhe karakterin e këngëtarit. Po. Po diqysh, po. Ti mani. Po. Se ti, e ke po te aktorët, se te aktorët kur dush transformimi apo po. S'mund të ishte me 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 knu një kongë krejt mrapsht edhe me menu si është mirë. Po. Dush me menu ti kur ti në studio që ke me hymre të anke. Mm. Shpirtin të ky është armiku më i madh i këngëtarit. Se çka thush del. Edhe një jetë më të madhe. Edhe një jetë më të madhe. Jo, s'është ajo punë që. Po, di thon interneti më mend çfarë po bën. Po, po. po Këtë i mon men. Edhe këtë i mon men. Dhe shumë problem ky është përbindsh, në qoftë se ti s'je pregaditur dhe ky, unë besoj te secili këngëtar që ka pak respekt për mikrofonin, ja hup një 20 përqindsh kur del prej studios e kënon kongën ma mirë, qaj që kënon mirë se kur është studio. Se kjo është, ky doket si i bukur, kjo është arush. E di, e di, pak a shumë është sikur kur kena hi në provim në universitet ku jam kon, gjithë para se me hi te profesori kom ditë ma mirë, aty kom ditë pak ma keq. Gjithë ke, një një 20 një oktavë ma poshtë. I ke ra një oktavë. E vërtet, e vërtet. E vërtet. Është shumë problem. E kush të pëlqen ty prej këngëtarëve tonë, Sinan? Po ka, këngëtar shumë mirë është pak problem me me mi përmend. Se e di, po jem, jem pak, jem pak i dhënë shumë. E di. Amo Remi mu kur më kallzon për ty edhe për Sabrin, domethënë. A po, na ke Remzi Ejupit. On kemi lënë zes. Ai ka marrë kuptimin e mirë që ose po, po. A din, e di, e di. Me Sabrin për shembull, unë e kam mësu shumë prej Sabriut edhe është njeri që kur të del në skenë është përbindsh. Ah. Kap skenën, sa do me kanë skena e madhe është përbindsh se e ka ka të lindur ai më. Institucion është. Institucion i ka është bash mozaiku i këngëtarëve të mirë është i paparamendueshëm prej sa s'du ko pa u fut Sabriu aty në pjesë. Ah. Nuk është nuk është i kompletum. Kurr. Kjo mendimi jem. Edhe ka perla kongë, ka kongë të pavdekshme, domethënë, ka kongë që s... Edhe ai ka, ka kongë që e kanë tejkalu kohën. Po. E qëto është e kur e mrri. Ai ka tejkalu. Tejkalu. Edhe babgjyshi tem. Që po. Atë është, është të bo stërgjysh. Ah, fantastik. Po kupton është, edhe hala është në skenë, është perfekt, domethënë. Po, Kjo është dhurata më e madhe që ta jep populli. Kisha pas qef. Domethënë se secili prej neve ka qef me mrri qatë moshë me, me kondicionin e Sabrisë. Është shumë i disiplinuar. Aha. Në ushqim. E kom, po, gjethe po hanke. Gjethe po hanke nga një dreqit. Sha zoti, kur. Ë qefin më të madh e lën. A ke menu kur je kon i vogël që ki me mrri diçka qështu Jo. figurë nacionale? Ja. Se ke pas këtë? Jo. Jo se ma ka, ma shumë ma ka, ma ka mujt dashunia të, po vika e punë vetvetiu. Okej. Se ti përmisohesh ti, ki, na ke plot këngë të këqija. Ke këngë të këqija më zot, dhe marrë që ke knu, po... Po. A ka tillë? Po, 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 qysh. Po. E a ka ndonjëherë që është shumë e mirë, po që s'e ka pas suksesin që ti ke menu që duhet me pas? E, e gjithmonë te unë me vonesë është diçka. Da. Pasha zotin. Po. Ani veç kja fol shumë, dhe më thonë se, dhe më thonë jam ka rrok ma vënë popullit ilir. Po pi vjen si, po, po, si lavdot, po. Po, po si lavdot, dhe më thonë. Po, seriozisht, ah. po, unë jam çudit, pikërisht që ta. Qysh thojnë vena ma e mirë është. Po, është ma vonë. Ma vonë. Është korrin po drum. Po, se janë do që, si më thonë, kanë kulminimin edhe ramjen shumë shpejt, sezonale. A po dhe e kem, që tash e kem problemin e, e muzikës në botë. Po. Em, është ju bë problem rock, rock ka problem. Po be. E vërtet. Kjo është hip hop, R&B-ja kanë bë një çrregullim të. Nëse kishe taku Sinanin e vogël, domethënë jo bëj edhe tjerëve që të pyetje, Sinani 4-15 vjeç, 16, plot brenga, plot shqetësime, domethënë për botën kur po shkon. Po. Çfarë porosie i kishe dhënë ti tash me përvojën tonë, me thonë hey Sinan, qito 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 bani ose mos e ban qit sen. Me dhuru dashuni me mujt sa ma shumë, sa ma shumë, domethënë se na jem gjeneratë e nemun, Berat. Mm -hmm. Është, domethënë, kush është i viteve 60, unë 63-ën, domethënë është kur ditën tonë se kemi po, derisa jem çliru. Po, be. Edhe nuk shkon dashunia, kjo është dashunia e shqiptarëve në ish Jugosllavi. Unë duj ty, ti e do veten, s'ka dashuni mm. Do me thonë, të vetmit na jemi konë në ish Jugosllavi, që s'kemi thonë zdravo, po kena thonë mirëdita. Ku dush, dash Shkup, dash Ljubljanë, te po, shkret zdravo, i kanë thonë zdravo njëri tjetrit, veç gjuha jonë, na i kem pengesë mi konë. Po, Krejt se ti tong, Qa bone e mirë, ja hup krejt gju, krejt, 22 milion ti i ndo, për arsye se e kon, i veçantë, e ajo s'po get s'ku ka kon rastisht dhe e po. Vërtet. Ku ka diçka që kap ta kthe Zoti dikun. Mm. Është është ta kthe se na na jem të kthym fantastik në këtë moment unë jam shumë i lumtur me popullin tem. Okej. Okay. Shumë. A je? Kem Dua Lipën, e kem Linda Kelmenin, kem aktor fantastik, regjisor. Çmimin Oscar. Çmimin Oscar. A po vëmendon që Jo, bre se apo din diqysh, nuk po arrina na domethënë që ky po duhet dikush prej neve me shku me jetu jashtë, e ma ne pi qasaj jone. A, ja, po, të vegjët është ashtu se është është S'po di. Tash kqyri Izraelit njeri apo din ata, ja që aty janë apo din diqysh na s'po arrina me bo ekip mrena, domethënë, ma shumë po përçahmi Tash s'po du me tingllu patetik, po njëme është realiteti është i tillë, domethënë s'ka që na bën bashkë diqysh e me kriju do vlera këtu, pak problematik. Me fjalë tjera duhesh me dal jashtë, mu Jashtë, madh për më po, të kuptu këta u këtu. çum tash tonë me shkru e fitoi që aja çmimin Oscar, që atje aja ty jetu, kur njihet deri çat ditë s'ka fit një kërkush për të. E Edhe tash i merr- E ju, ja, se është e jona, domethënë, e jona mirë boll, aja bo banana, po ty be. Që ka maru. Po shyqyr, po për që na kena njek për i thuj. Jashtë. Me Na kena njek. Çka këtu, këtu, kjo nuk e di pse është kështu. Po de. Uh, a dashta, a din, unë po flas për pozitës, ma mirë me koni pori, se është mas ne kur ta tupit mendin ajo pozicioni, kur ti thu, ma mirë i fundit, katun, ma mirë i pari katun temen, se i fundit shi është. Shi, po. Edhe ti e nal, e nal, e nal, e nal tendencën për me shku me mrri. Po, nal ambicien, po. E ka disa që nuk, E vërtet. ja, e trajtojnë ndryshe jetën. Po, po, s'pritojnë me u fut në konkurrencë globale. S'ka plafon te ai. Ai vazhdon, mm. e kem Dugin, Po, po. Lipën. Lipën. Kjo është fo numër një, Ah. që nuk u dorëzu tak, tak, tak edhe ku është atë. Po, the sky is the limit, ka thonë. Veç. Absolutisht nuk ka, ai është shembull më i mirë. Mm. Që e dim na, po plot ka që janë tu prit në rend që kanë me eksplodu. E vërtet. Ka plot që na s'i dim, unë e di në teatr, e di se du teatr shumë. Edhe e di edhe në muzikë. Kanë janë, nuk janë dorëzu, do me thonë, e ka që atë, s'mund s'mund me rrëzu një gazetë, një, një gazetar, Jo, jo. një popull me, me, mediokër, i, i pa ditën, me, me rrëzu dëshirën për, për me arrit në ato që beson veten. Do më mas pare është piknisja është kur beson ti veten, është fantazi. S'munsh edhe me besu, për shembull, me thonë ti, unë jam bokser i kategorisë rëndë me im, kur të matësh atje, i ki 20 kila të rejnë, sa ka tu. Kategori pendël jeti. Letër. Letër. Rejnë. Flet, flutër. Që flutër është, Po. do bëjnë telash. Jeta Sinan është me plot, si më thonë, sfida, sane, pe momenteve tuja jetësore, cili është kon momenti ma i keq në jetë që e ke pas? Momenti më i keq është Se njerëz të thjesht kanë herë njëna për arsye pse kam qef mi bë intervistat me celebrities, me njerëz të famshëm, që njerëz i kqyrin edhe menojnë që jeta jote është e thjeshtë, domethënë i lumtur non stop, domethënë edhe i abdin dyqysh, e kanë herë kam qef ju kallzu hey ngëm, edhe ky knena, ka unë njëjtë sikur ti. që është Ka problemin, si më thonë, ka në keshe, nuk është krejt qyshin në rrjetet sociale. ka një familje ku viktimizohet për ta. S'mund të me mri krejt që të udhëtim, krejt këto rrugtime, pa e pas dikon mrapa që Ta run gollën. suporton që po thonë, atë një ka Po. shtet, ta run gollën, bash ta run gollën, shumë shprehje e mirë. Po. Edhe pa konë që ajo, po në momentet të këqija, është ta, momentin pe, kur, kur më kanë marrë policia, që aty pak pa ta u, jo, si po me atë na ima bazi shoku, ta, Jo. po se aty aty në që e vetë gradimi po më peka. Unë, unë, gjoja se nuk është e vërtetë, unë e Xhevdet Gashi mi konë skena, aty. Edhe prapë po them, është i vetmi që i ka ngajt dhe ka nejt me mua është Armend Rexhepagiqi. Po. Asnjë tjetër, krejt janë një trima. E tash ai sysh e njëva dikush më tregoi, më tregoi dikush se s'po du me ashtu. Edhe kur na jemi dhe të konë Sinoni të e knu njëse trimi për gërbet një kongë të lehtë. E kishe që i ka thonë i shokatina, mos dil ti me knu, se kur del ti me knu, merr një letër nga Kosova, kanë me të mytë të të rrekrejt. Ku është letra, ku është letra Kosova dhe të nisë të për gurbet, nuk me di cila është letra cila rat. Okej. Po unë i kom të knu, kthehu rini. Kthehu Po. rini, po. Po, edhe më kanë marrë Berat vlla nga Pej, a? Po, në pej. Cirkuzi ba i madh u fund se kur ajo murë mu policia, publike lypke edhe nja. Okej. Unë Se i dit- O, mos e më nimoni. Cili vit? Jo ka qenë dikun 87. 87-ën. Po. Okej. Edhe ka qenë një, një, një kohë e, elektrizume. Atë me urrejt janë në nivel Tepër. më të madh e s'ki çka bën. E vërtet. Von, edhe kur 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 jeta e njeriut, na po flasim për këngë, jeta e njeriut ka qenë e, në dorë të një krimineli të rrugës që ka ardhur pe Një kapterë që atje. Gjysh ka dashur të sjell me një njeri, s'ka marrë përgjegjësi. E vërtet. Kur fa përgjegjësi? Veç kështu unë më sulmoj edhe ta Po, flam. Kry, domethënë nuk e po flasim për këngë. Po. E po du me thonë, të, ajo Xhevdet Gashi po e kënë nalë kështu si kishte thonë policia. A ish plot salla? 3000 vet. 3000 Sallën vet. sportive. Karagaç E, që është thirrur. Karagaç. Po. Që Edhe ai më vë kështu ishi, s'kish fajin gratis se kishin thonë ata nali muzikën. Unë s'disha. A di se ty të merr edhe atmosfera, Qashtu, qashtu. po publiku ty të rritet ta merr. Po po, po, është edhe ma treme. Dhe me këtyre në vetit Që ja veshe, që s'ja pi bëjnë këtyne. Edhe edhe masane, ma e keqe është, për shembull, kur ti qëto, kur pinin këto fjalë që s'janë të vërteta, din, nuk ndrohen se anë, s'bën. E vërtetë, e vërtetë. Kon fer, Po. ndaj kohës, jo ndaj meje. Po. Si- Në çdo lami të jetës, a din se vetë gradimet kushtojnë. Mhm. Se tek na mama na ky është profesioni jonë është uh, këtë flasëm për vetë. Mhm. Janë ata që të ndëgjojnë ta caktojnë vendin, edhe Po. ti ki mu palu që aty. Ba djava shit mente, unë jam unë bona, unë jam ashtu, unë jam kështu, apo kupton, me këto klikime, me këto arrogancë, apo kupton, kanë, E përpara s'ka pas ja, klikime. s'ka pas klikime, s'ka zënë, unë Çfarë jetë u kon pa YouTube, more, pa Facebook e pa Instagram. e. Si, lapsi dhe letra, televizionit Prishtinës ka shku, i kanë pas postat, u konë posta radio televizionit Prishtinës, ti nuk e din sa letrat kanë shku, jo veç për mu, Po po. po për krejt artistat, për eh, Për serialet, mas dhe për emisioni, qesh e ngjesh, apo të kujtohet? Po më që? A din ti që në Prishtinë rrugë s'ka pas njerëz? E di, e di. Njerëz Se se jam i Prishtinës, po e di që kena qyrë tonë, do të thonë se si ke pas dhe televizionet, Apo e një kupton, po tash ku në Prishtinë s'ka pas te jo atje, Te na- dhe ma hiç. Po. A din, apo kupton? E vërtet. Do më thonë e zbrazt. Qa që o konë se qesh e ngjesh i kanë pas Fitim Domi njeriun ma me sens fantastik të humorit bre. Po veç një Edhe i guximshëm. i guximshëm edhe intelektual botnor, alamet. Do më thonë, humoret e tij unë sot i këqyri, Qërja ku e ka komplet. satirë. Do më thonë, është i vetmi njeri që thot shumë me mimik. Do më thonë, aja që më pëlqen të... A mu çka ka pëlqy? Bastardimi i gjuhës serbe ai qysh e bastardon në mënyrën Po, po. humoristike. Për shembull, një herë ishim në lift në Radio Prishtinë, ka si di zovesh, ta qysh e ki ta. Gjithë. Me vro, shkon, s'u e thot gjithë. Zuf, thotë, gjithë Gjithë. As zë, as as të. Po dhe, gjithë. Xeja nuk e kapa, do të thonë ai ka ditë me adin sikur në stani tenis, ping pong kur lumë ta prin topin. Atë programet e vitit të ri, kur ai është në sofë, Gjithë ka aty, pas politika. Gjithë, gjithë. Atë çështë. E thash, na i na kon populli vetëm që rrethonat, do më thonë, evolucioni na ka mundësu neve, na ka kriju qatë lloj shqise mi kuptu nën tekstet. Do më thonë, a, ajo kur del Adem Mikullovci me sheshir si inspektor aty, ajo është film, do më thonë, ajo është Po flasim për kohë. tepër, Për 40 tepër, vjet, tepër, a, do më- njerëz vishin dekun për ushtrisë. Po më thonë, ajo kanë shkua kur... Në vërtet, ma ma e keqe, ma e keqe. Ma e keqe, ma e paqarta. Po ai nuk ka mujt, për shembull, se mas ne kemi shkuar në koncerte bashkë. Unë, Sabriu, Fitim Domi, Svet Bugie, si kjo kon kon një farë ekipi fantastik. Po. Edhe ky edhe edhe kur dalken ato skeqet e veta folore që i ka pa kështu i tregoi ke prallat e tij, kur në jetën e vet nuk ka met pa porosi. Aha. Edhe është interesant e kanë kuptu Shumë. edhe e kanë kuptu edhe a din pse? Se kanë ditë gjithmonë që ka mi gjaron pa e thonë Veç ma ne kur kom pa tendenca me imitu, a vëdin tash ka vazhdu ajo afarë, si më thonë, që shtu plake. Po. A, moni, moni, se moni. Jo, qashtë. Se në ban dy herë, ma, edhe, Jo, ja, ja, e qashtë. veç mos e provo. Apo Veç mos e provo. Shumë vërtet. Ajo ka Se një për çështje më të mrekullueshme, për shembull kam pas një as Absolutisht. është diçka tjetër. Po se i momë Çka diçka tjetër apo din. Po jo tash shqiptarët e kanë e ka qenë njëri një punë benzinës, më tonë me qenë ka një punë benzinës. Po ma holl tre vllazni, tre të vetë shërbim me bom, s'u ne blen kërkon, se jo do njoni. Po dhe S'lasin vllazni mes veti. e vërtet. Qysh e sheh sot jetën kulturore Sinan? A e, e ka trahur. E çfarë rregullum? Po be komplet është. Komplet. Lamsh. Ka nuk a din nuk ka qysh thonë as xhami ku me shku më fal, as kish ku me shku më Mhm. lut. Nuk ki ti për shembull ë nuk e di, tash sa po bëhen 24 25 vjet gati flerim edhe mos e flas një sallë koncertit të koncerteve me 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 majt me orkestrë të madhe, Aha. me pro artista, vinë artistat e huaj, këngëtarë të mëdhej Po. çdo të të gjitha zhanrave. Edhe ajo është, të më thonë, ti s'mundesh me hyp autobusit me shku për Çabiq që se s'ka stacion. Jes mundesh. Qysh ki me shku? Ose nëse nisësh për Prizrenin Çabiq nuk rrin Ja, kur. Kur, kur s'ki me mrrit, Po. është çajo ti. Po. Që se ti e ki, e ki një sallë, që se na kena mujt me pru Ramazotin për shembull, ke mujt me pru eh, 50 Cent, ke mujt me pru me pru. Po. Ke mujt me po dhe me me pru dhe do emra, s'po them që për shembull, po tash për shembull, Dugi mund me të nimu Elton Johni me ta pru nashta, s'po them. Po e marr si shembull. Po ku me pru? Te apo veç ka i bënë në Dugi që atëherë që kja i debati i madh për ato tokën Bërnic atje. Do më thonë, hala se kena mjell, kur gjatë sa tokë, do më thonë, pa kja është marre, mëre, apo të ndigjysh. Që më nuk, ky aty është aty është fitimi fantastik i qytetit, më edhe farat që shesin edhe kanë kanë Totalisht. Kjo është Totalisht. kjo do ta kja më madhe që mund të ekzistu aty. I kam do pyetje të shkurta, se në Shkurt e shqip, po, me dy tela që telis. Sinan, ti ki mbijetu në skenë me dekada, a menon që sot fama blehet ma lehtë se talenti? Sot. Ata që kanë tendencë me ble famën, mos harxhit një pare. Po veç blehet. Blehet, Okej, po është e shkurt, është flusk. okej. Nuk, nuk blehet se një ditë ki mu ballafaqu me realitetin. Po, ki me daj. Po, ki me dojë. Cullak para realitetit. Urra! Si prita. Si prizaj. Ina është e jodja. Vazhdo! Fali. E bëjmë bit. Po. Kur e sheh estradën shqiptare sot, a duket ma shumë muzikë a ma shumë cirk? Ma shumë cirk. Ma shumë cirk. Ma shumë cirk. Okej. Se se zgjedhim mënyrën për me për me mbijetu. A ka pas raste kur ke refuzu me u përshtat me tregun edhe pse ke mujt me fitu ma shumë pare? Po. Ke pas raste? Shumë raste. Okej. Se ka asi bibi shpan. Çka të bën me refuzu? Domethënë çka është një sen që ti, si me thonë, e refuzon? A është teksti, a është muzika? Absolutisht, pa porositit. Megjithatë, mendoj që çdo na e kem tash ti parodia ty të shtin me kesh, po është ka edhe ka edhe ka edhe kritika, po. Po. Ti e pranon me me asi, po me bo edhe se i ki ti paret. Po. Na punojmë krejt për para, pa si e bash për shitje krejt. E vërtet, e vërtet. Nuk është çdo gjë shitje. E vërtet. Cila është padrejtësia ma e madhe që t'u ka bo ty në jetë? Qoftë muzikë, qoftë në jetë private. Nuk i marr padrejtësitë si vepër e tjetrit. Mm -hmm. Është gabimi jem që të kom leju ti ma bo mu padrejtë. Okej, okay. është my mistake. My mistake, gjithmonë. A të ka tradhtu ndonjëherë dikush prej njerëzve me cilët ke punu shumë? Po. Kanë tradhtu, domethënë. Ka kësi nguljesh. Ka, ngulje mas shpinës. Sot shumë këngëtarë dalin në skenë para se me dalë me kongë me skandale. A mendon që kjo është shaj që muzika ka ra, a marketingu e ka marrë pushtetin? Serioziteti i i i punës tone për cilën për shembull apet po e përmendim Yllin se Ylli po. ka gra, fol ti çka dush. E vërtet. Ka gra. Kjo është serioziteti sa ti sa ti po don me mrri atje ku je. Okej. Okay. Qa është, kjo është njëjtë sikur këta që po na dalin si yje botnor, po bon yje botnor, na s'i kemi ditë që i kemi, tani ua i jemi. E jemi është. E fituam Oscarin. Po, po, përveç se. E fituam prapashtesën. A ka naj kongë tone që e ke knu me zemër të thyme e publiku e sheh si hit i dasmave dhe i harejave dhe ti thush mane vetë. A di qysh, ai Ilir Berani, se s'kam qare pa e përmend Ilirin. E kom në në intervistu. Po gjithë qysh se është, është... Shumë pe dojshin by the way. Dojnë... E kish një bazë të çikave, djemve të ri, domethonë, po, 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 që pe dojshin shumë. Ka është interesant është ai njeri, domethonë, Është qashi kompozitor i mirë, e shkruan për temat që kurrë s'u ballafaqu me këto problemet e jetës. E shkruan për për tradhti se ka tradhtu Gilin kurrë s'e kom pa pa Gilin kurrë. Kurrë s'e kom pa njeri. Kur tradhtoj e mirë. Ka knon për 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 aki kur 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 shkrep zatoni s'pin duhan. Apo të di ka bo ko ko një kom kundër drogës, kur drogë s'ka marrë. Ka pe merr këto, do me thonë është okay. intelekti i tina i brendshëm është fantastik. Fantazia është gjithçka. Është gjithçka. Do me thonë, pa pa, është, është i mrekullueshëm. Kesh shkollë. Pa përsëritshëm është. Për djalin edhe ma bën mësuesja tha, çka po më pëlqen tha është me një shkollë gjysë ashtu gjysë kështu anglisht, tha është fantazinë tha ka të zhvillume. Do me thonë, e veç te na fëmijëve këqyrim ja u nal fantazinë, apo din le. Se lën më, se lën. Po, më shkru me shmajtën. Po. Kanë rreh më shkru me shmajtën. Mu me zërën pa të nalë, së. Pa shazu, po, po. shkrimin e kam për i bre, se me djapo, si më shkru me kom. I zërshëm. Po. Se e bo doktor. Po. Kom pas dasht, kom pas dasht, s'më pranun. Uh, sa ka kushtu fama në jetën private të Sinanit? Çka të ka marrë pej vetës dhe pej familjes, Sinan? Shumë. Po zotin. Po, valla, po. Tu kanë rritë po, fëmija pa... Rritë pa, pa e po, do të mos e kom pa donën kur ka hecë. Uh, A je lidhun? Po shumë. Ti një çikë e ki, Po veç një. Okej. Një që ta japi për shtatë. Po zotin. Ja. Jo se kom jaran e kom shok, di, kom gjithçka, se e di. vajzat edhe ti. Po ve lidhun, unë tri vajza jam. Me, Po. me, me, me shnet ishalla me kështu, edhe ato janë vajzat janë maca, ti në lëkurë, Berat Buzhola, maca, E di. unë çika jam kur vi servi ke si deke me puthësh e sa duhet. Qe, sa më kushton që ke muhabet? Ta guj. Qështu qika, dhe Po, agjensi. Jo, po, edhe edhe puna u takum, e rëndësi kjo. Me se çika jam u doktor, Po, është po. si din me email kur, si Të shkruan Amel në telefon. Veç dam shkurt, shkurt, ku? Barazimi, barazimi. Sa unë del. Nëse sot e kishe nis karrierën prej zeros, a beson që Sinani kish pas vend në këtë treg muzikor që është sot? Po. Kish pas. Po, ma i pasur. Ma i pasur, a? Okej. Kur të mbyllet kapitulli i skenës, çka don me i thonë publikut, çka kishe pas qef me thonë publiku për ty? O kon zo i madh, o kon njeri i madh, a dyjat? Njeri i madh ma shumë. Njeri i madh. Mirë shumë, shumë, shumë është mirë, më falni shprehje, no, kam pas një amanet për nonën, nona emër i kam disa thonet nonës teme, dhe ke, nëse më shel derën me prap, Ose se në qelë. se në qelë. Po. Është shumë me rëndësi njeri me qenë këto tjera. Krejt, çdo sa, për shembull unë jam kum përparu si këngëtar, jo kur kom fillu, kom E di. më është i njeriu që duhet me, me qenë shumë real, me këshyr procedurën apo heza jetu nejt një vend. Nëse është ajo ti të menu që boheza je një vend, Qashtu, qashtu, qashtu. Po dhe, numrimin e hapave në vend. qashtu veç virtuale. me Virtu, e, kur e sheh që ha, po më rristu tani, ti faktikisht you build yourself. Aha. Ja nis marron do pllaka, do zbukurime, do i çon edhe ti edhe ajo është me eksperiencë, me kohë. Kush është emni që sot lavdrohet shumë, po sipas teje nuk e meriton mu lavdrua shumë, ndoshta s'ke- ndoshta s'përgjigjesh në këtë pyetje se ku me luftë civile bo. Bë luftë civile, shumë e vërtet se janë estrada qështë të ndishëm. A të detyron e herë profesioni me përqafu dikan, po thush "S- pse pe bëj qëtë sen, domethënë. Po. Po, po. Të vazhdon, mja hop dorën i Nuk, po se me, me gjithatë kultura është e jotja, cila është e jotja, gabimet janë të atij, ose kush do të qoftë ai. Cila është një sakrificë që publiku kur nuk ka ditë që e ke bo ti, diçka që ke sakrifiku, do. A mjafton që kjo çka ke bo deri tash është sakrificë në vete, do. Absolutisht kjo, po jo, mu mi ka kthy publiku dhe i përshkuljen publiku. Do më sakrificat e mia janë të vogla në krahasim me jetën e mirë që ma ka jep uh, pikërisht puna që e kum bo për ata. Ata më kanë shfrytzu, më më kanë më kanë vlerësu edhe më kanë jep edhe të mirat materiale, Mm. edhe shpirtnore se mu mu më donë lot shpejt kur kur ki në raport për shembull Po, ne? Po, kur herën e fundit tash kur kemi qenë, edhe kum fillu, kur fillojshim kohën, babi pse bregosësh, u dash kemi largu mikrofonin se knaf krejt salla atë jashtë. Dhe i sheh njerëz të e vjetër tu emocionu, emocioni është Mm. mm. rat. Nuk mund njeriu që s'ka emocioni as mirëdita s'bën mi thonë. Jo s'bën mi thonë. Pasha Zotit, Ja, besa, nuk bën as. Njeri që s'ka, nëse s'kesh ik petina, Prej ti ik s'ka ku gjë. i ka ke bo do që hersuza që janë A ja. Moje përveç. Unë, unë nuk i tut në lotit hiç. Sa vërtet. A dhe bile, bile, vështirë Çliroj- penal. çliroj. Vështiru po. Po. A din është shumë e madhe. A ka pas një periudhë si nan ku ke menu me lanë muzikën? Ja. S'ke pas. Korreq. Bravo. Jam kone me mjet, që po ta sfiroj i- Ai? në Dallas jam met, k- Covidi i dreqit kur erdh edhe na ka bo problem. E më ke keq isha veç me dorën. Dhe i kisha kerrit, dasha vozit se atë në kerr. Ja, ja. Pasha të zotin e madh. Si lujt. Hy si lujtë, bo kruka, kno. Kno, kno, edhe a të gjysh të piskot se s'e kërkush, Ah. një kërkush. Në për Dallas, a? Po, po, në- si një parë frike ku s'po di, uh, unë s'jam asi që me, me, me menu që i pa vdekshëm me dreqit biri, po unë s'po di qysh muzika është s- prej moment nxjerr prej loqit, nxjerr prej problemit, Qashtu që- nxjerr prej prej depresionit. Po. Amo që aty e keni po ju këngëtarët? A, të me ta nxjerr kovllën. Si e kavllën. Dëmer. Po me vërtet. a. Kën kalujn. A di pse? Ishin ik të dia. Dhe edhe është edhe e pak cirkus njerëzit e, e asit. Qa më interesoj mu pse ke hiti, ke marrë kopore kredia. Po dhe. A po jam. S'o s'u bo Covidi më shumë. Veç as lipshin ditë i shtetit. Shtetit. Një mëna se shkum bësht. Ne deri të qit çizmet e kupusat e Guqe. dufshit. Emra, vjemra, më zë. Ë, edhe dy të fundit. A ka diçka që pendohesh mas shumti për diçka që e ke bo ose që s'e ke bo kurrë, domethënë? Valla jo. Unë jam i falënderoj Zotit çdo mëngjes, çdo ditë. ë nuk dhe edhe edhe kohë të këqija ndoshta na kanë ndërtuar më bo më të mirë. Kem se Shtojnë kohë të shtira, prodhojnë njerëz të fortë, E çashtu. kohë të ft- forta, Çashtu. njerëz dobt, e më që ky cikli shkon qështu. Edhe në qëse se ke kuptu që ta që do kohë të këqija të kanë bë më të fortë, Në vërtet. i mjeri ti. A ke pas ndonjëherë ambicie me u marr me politikë? Ja. A ke pas oferta? E, po, Normal. po, i krejt. A s'ke dasht në bo? No. Unë se ato... Edhe pse nuk është që s'ki mendim politik, domethënë, po ti Me di vërtik gjithmonë. Po dhe se ti para se mi në Kristian, nuk Absolutisht. folëm për politikën në Kosovë, folëm për politikën globale. Globale. Po, po ki opinione të formësume për politikën. Absolutisht. Pse se nuk je intrigu asnjëherë me një në kuvend? Jo, sepse ata ndrohen mas 4 vjetë. Po, dhe, Na mesim. e vërtet. Edhe kjo ti, mendimi politik na duhet me pas, duhet me dalë me votu, duhet me, do është kultura ajo. Bile bile në Amerikë ti e din njerëzit veshen në mënyrë më solemne edhe shkojnë e kryjnë procedurën të cilën janë. Politika për për eh, n- dy sene shkojnë kur. Sporti edhe muzika me politikë nuk shkon. Në vërtet. e vërtet. Nuk shkon si ti shtin hund. Po dhe pse pe prish reputacionin tonë, më kupton? Je i dashtun pitonëve, ma ne pi ndan publikun. Absolutisht. Për shembull, e ti ki rastin të sërbt. Ai Djokovicin u përzin politik, Po, po. do dash me ik pe shtetit vet. Qashtu, qashtu, qashtu. Ai tjetër është një farë lope që po lu mas miri basketboll ai. Eh, Ë, Jokiqi. Jokiqi, po. E në është është asi edhe ai ato s'dojnë me pa këta tjerë. Qashtu, qashtu. A din është Jo, pak- nuk janë dashtun për publikun. Nuk ja. Kjo se gjithmonë ka me qenë ndarja. Unë e mendoj që na e kemi kalu një, një populli, jo politikan. Kemi kalu një, një procedurë për janë gjesi me emën, ku në familje mund me votu ndryshe nuk ka inati. Në vërtet. Edhe kjo është dëshme me ashtë. Mm. Kjo për mua është sikur luan Barcelona dhe Reali, kryet loja, kush fiton jep ja dorën. Me kanë je? Speaking of. Bra, ani mirë, sot kena më lujt. Po, Po. e di. E di po. A di qysh a, tash ti ai. Qyre, për mu thot shumë karakteri i njerit a je me Messin a me Ronaldon. Do më thonë, si të më thush si jam me Messin, veç ta ma ka më syrin ti mos mu po mo kurrë. Unë veç, unë e kam pak ma çuditshëm. Me bo ma ma krahasu. Po, Qysh, qysh, s'po të gjysh, sukur me krahasu, po me kerrin ma të mirë në botë me fis të Jugosllavisë. Dhe me, që kjo thot shumë për njerin. Po, absolutisht, ajo është, ajo është. Ka të mos na Qështu- thonë noti. Shokët e mi, Ruzha me tjerët. Hej, Sinan, ngëm, faleminderit shumë që ke u kënaqa, domethënë jam tifoz i yti, i muzikës tonë, nuk thot kjo kurrgjë për ty se janë miliona njerëz. Jo, jo, shumë thot. Jo, vazhdi. absolutisht më pëlqen edhe si karakter, edhe si këngëtar, edhe si personalitet. Ki diçka të veçantë, ki diçka që bën faleminderit. bën për veti, kështu që çto biseda me ju edhe po i Po më pëlqen biseda se s'ke e e e e njëjtë, se na unë për për drejt me thonë është e di. ne ke ke shtjellu pak më ndryshe, pak më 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 thellë, Po. se është nuk kem çka me thonë. Ja, se aty tash, qëre, atë zhanër e mbulon është labi e këta që i kanë ato temat e veta, po, absolut, po mënuna, po, po, diçka tjetër. Me bë pak më ndryshe. Me, me kropu dikon tjetër, kështu që Edhe kena një mik të përbashkët by the way, edhe e kam sponsor të emisionit, është kafe Pavin. A vini, a miti, a kafja ma të mirë, Kafe e në botë, ha mit. Hamit. Edhe Berotit, edhe mu ka një maqinë të vogël. A po bre? Që, që kështu më ka mësu sa për Fezillah, të vogël ka një qështu. E na dhum. E ti ka një kafe rvalë ti. Sinan, thank you. Faleminderit. Ej, Muzafiri ma simpatik dhe i tash, më thonë, Faleminderit. shkojna eh, jo në ardhshme me dikën tjetër, ta kqyrim, në Gela, në Ilir Berana, në Mihria, se di kush Del diçka. Del diçka. Thanks. Faleminderit.